Fermerët e Kurjanit janë të njohur për kultivimin e ullirit përveç kushtet klimatike dhe terrenin kodrinor të kësaj zone. Sipas statistikave të sektorit të bujqësisë në bashkinë Roskovec, në njësinë administrative Kurjan, rreth 70% e fondit të tokës bujqësore është mbjell me kulturën e ullirit. Ne sot na rezulton një sipërfaqe e mbjell me ullishta, me bim ulliri rreth, po themi 460.000 rrënjë ullin në total. Dhe nga këto, vetë rreth 10.000 rrënjë ulli janë të shtuar këto 2 vitet e fundit. Kjo periudhë mbjelljeve ka evidentuar interesimin e fermerëve për shtimin e sipërfaqeve me këtë kulturë, të nxitur edhe nga çmimi i rritur i vajit të ullirit në treg. Gjithë ky interes i shtuar fermerëve vjen dhe sigurisht ka arsyet e veta. Ne kemi patur vitin e kaluar një periudhë shumë të mirë të shitjes së vajit të ullirit, i cili filloi me çmim jo shumë të lartë në fillim, por pastaj kërkesa u shtua dhe çmimi u rrit dukshëm. Dhe gjitha kjo ka bërë që fermerët, sidomos të zonës kodrinore në territorin e Roskovecit, të shtojnë interesin e tyre për të mbjellë tokat e veta me bim ulliri. Këtë vit, vetëm në këtë njësi janë mbjellë 6.000 rrënjë ullimi më tepër, dhe fermerët po vjojnë mbjelljet edhe shërbimet ndaj kësaj kulture fitimprurëse.